Horoskopi i ditor, 4 djetor, 2023 Dashi, nëse keni kafshuar më shumë nga sa mund përtypni, pranojeni këta. Tregoja një kujdo që mund të preket nga mos përmbushje e premtimeve tuaja. Dërko, disa do të zemërojnë e disa të tjerë do t'ju mirë kuptojnë. E vetëmja mënyrë për të fituar besimin e atyre që do të zemërojnë është të ndryshon një rrugën tuaj. Taloni se pranuari të gjitha ofertat, zidhën e shëndecham duke qënë selektiv. Vetëm kështu, zdo të azini të gjithë kohën tuaj dhe do të keni mundësit kryoni mardhënjë të shëndecham. Demi Duhet jeni më të shkathët, duke frenuar dashurin tuaj për luksin, do të kryoni një themel më të sigurt. Nëse lërgojni nga puna, më su shqetsoni, do tjetë shumë e letë i gjetje një pozicioni tjetër. Mba një mëndë se shumë punëtor jeni dhe keni aftësi shumë të shkullqyra praktike në gjdo punë dhe nësë do t'ishtë e ilumë të rëtyu mikë priste. Konsiderojnë i mundësit, pranojnë ato dhe qëndroni vigilend për mundësit e cilat vim papritur. pritur. Binyakët Për ju të dashër binyakë thuet se kjo nuk është ko hajduur për të lëshuar ultimatume. Mund të shkaktoni një ndarje të pari parueshme. Nëse ndjeni se keni arritur në një rrug pa krye, qëndroni më të butë. Qëndroni të qedë dhe mos të tërhishni nga një biset manipuluese kur gjysma tjetër të kuptoj se ju jeni serios, do të dërzohet në mënyrë të pashmangshme. Qëndroni të gatshëm për të parë dhe rritje profesionale. Gafordja Një kolegë simpatik do të ngarkoj me përgjithësit e veta, mos bini dhe akord. Nëse pranoni, do t'i bëni përgjithë dhe nuk javlen. Kjo është gjëja e fundi që do ju nevojitet, të gjithë e din mirë se sa efektiv jeni në kompani. Luani Puna me një grup do tjetë frustruese. Ju duhet jeni të mbushur me ide të mëdha, por antarët e ekipit nuk do të impresionohen nga idetë tuaja. Qëndroni të gatshëm të kuptoni djallëzit. Virgjëresha, energia juaj është e për e ullët, ne glizhojnë i disa përgjësi për shkak të shëndetit. Një i afrë mi vëmëndshëm, shëku i dhomës ose si një kolegi mundshëm do tjeti lumëtur të mbulojt i tyra tuaja, ndërkoj që ju do të pushone. Nëse mërvesh që shkak i këtyre pushimeve, umbje apo dhe ngritjen e dhe tyr, mosu mërzit, sepse në fakt nuk do të jetë një arsye për të mërzitur. Gjëja e fundit që duhet të jetë në prioritetet të tua është vetvetja. Peshorja, është e vështirë të ndjeni optimist për të ardhmen, pavarësisht të gjitha përpjekjeve tuaja për të krijuar mundësi të reja, ju vazhdoni që të përballeni me pengesa. Në vend që të dyfishoni përpjekjet tuaja, pushoni akoma dhe më shumë. Meruni me diçka tjetër e cila mund t'ju bëjë që të ndiheni akoma më mirë në fleksibilitetin tuaj. Akrepi, Ju jeni të friksuar nga mungesat financiare, nëse po mbyteni në borgje ose e humbisni shpresën. Në vend të kësaj kontaktoni ndonjë organizatë bamirësie për të ndihmuar njerëzit në situatën tuaj. Një grup i mbrojtjes së konsumatorit mund t'ju ndihmojë. Kjo mund t'ju bëjë akoma dhe më shumë të gatshëm dhe më të lehtë situatën për përmbushjen e detyrimeve tuaja. Nëse jeni të punësuar, konsideroni marrjen e një, një aftësie shtesë për të përballuar situatat e detyrave të caktuara fitimbrurse. Shiqitari do të përbaleni me një konflikt, pa tjetër nuk do të stepet si pas kundër të uaja. Ju nuk e një zidhje tjetër veç se të, të dorëzojni. Të mereni me këto kërkesa i shisharake është humbje kohë, si dhe humbje personale, por dhe profesionale, që të gatshëm të mos në shkruani një marveshje me këto lojnjer ju. Britsi api Bëni kujdes kur fusni të huajt në rethin të uaj shisharar. Një shqitës jetur do tjetë në kërkim të klientve të rinjë, mund të lidhet me mishtuaj dhe përmes rjetëve sociale. Një njeri i dashur do të bezdisën nga reklamat e këti shitsi, bëja një të qartë që ju nuk i keni apërvuar, ju zdoni që emri uaj mirë të shkatrojët nga një oportunist. Ujorje, Do i shërbeni ndjenjave tuaja, por rëfimi juaj nuk do të pritet mirë. Për momentin, bajeni më mirë ndjenjat për vete. Kjo do të thotë se mba se mund të ndani emocionet me ditarin. Në pak javë, do mund të ndjenja koma më mirë me një përplasje të fuqishme që kishit mundësi për të zhdukur atë si me magji. Në këtë moment, do të ndjeni krejt dhe të lehtësuar. Êshtë momenti që të keni disa prioritete shumë të mira për vetën tuaj, është momenti të investonit e gretja. Shenja e 12 zodi e kalle, peshit. Do të keni të vështirë këtë periud të balansoni jetën personale me atë profesionale, me gjitha të dëshëroni të kaloni më shumë kohë në shtëpi, kërkesat e punës do të abëjnë të pamundur, Mendojini me kujdes atë që ju dëshironi.